Prej më shumë se 6 muaj në zonën e njohur si Sheshi Pranvera po kryen punime për rikualifikimin e hapësirës, duke sjellë edhe zhvendosjen e vendqëndrimeve për mjetet taksi të licencuara në qytet. Problematikën e pranojnë edhe vetë drejtuesit e automjeteve, cilët duket se janë penalizuar nga kjo situatë, e cila nuk dihet se kur do të normalizohet. Shumë dobët po na jetën. Edhe vend të përqendruar që ta kemi tamam këtu, si jemi vim, gjejmë vendin bosh, sillim vërdallë. Akomës në është për të këtu këtë vend. Ju ka penguar këto punime që po bëjnë këtu? Po, penguar janë shumë pengim, se nuk kemi vendin, nuk kemi atë përqendrimin ku do të qendrojmë, edhe njerëzit janë të orientuar me herë na gjejnë, to herë na gjejnë. Edhe kalojnë këtë punë këtu. Taksistët tregojnë se prej 25 vitesh paguajnë taksa të rregullta. Megjithëse janë ankuar në disa institucione, problemi nuk ka marrë zgjidhje. Përkundrazi, ata shprehin se si pasojë e mungesës së një vendqëndrimi të përcaktuar, nuk janë kursyer as gjobat. Ju jeni ankuar ku? Bashki, policinë bashkiake. Policinë këtu, policinë e Durrësit. Ata vinë bilesa thonë do të fusim, do u fusim edhe gjoba thonë, se ne s'kemi ku kundrim. Ne futim njërim kështu, pse ku gjejmë në çop vend aty? Që të bëjmë, taksat i paguim gjitha, për të punu s'po punojmë hiq, Covid-i po na lufton, po na jemi smur gati 2-3 kanë vdek taksista. Nga Covid-i? Nga Covid-i, pra. Edhe nuk, leqës në hapin asë ndim, nuk diskutoj për të hapin këtë ndim, të vim këtu të gjejmë vëndin e punës, vim këtu këta në futen gjithë, diskutojt këtu e kanë bënë pri, futet ku shdoj, bardi zi, jeshil, qatë doj edhe edhe ne rrim këtu s'plasim dohë se edhe mosha e qikë bënd vetën, këta në qurë në të ri. Sa të në rafin më mirë po themi, po rrim po presim shu. Po klientët, e kanë të vështirë? Nuk dinë se ku jemi. Ja, ku janë klientët, nuk e dinë se ku jemi. Vetëm marri në një kush merë në telefon. Kush merë në telefon, nuk e di, shkon merë në i tjetër. Shu që më keqë nuk ka ku bëhet. Duke cilësuar të vështirë situatën që po kalojnë, pasi tre prej tyre kanë humbur jetën nga koronavirusi, taksistët denoncojnë efektivët e policisë bashkiake për mosbatim të ligjit. Por s'ka hiq. Vend nuk kemi kundërim. Shteti nuk na mbron. Kemi 6 muaj nga shtatori. Edhe deri tani nuk kemi vend. Kemi shkuar në bashki, kam shkuar mbi 4 herë në bashki. Nuk presin jemi me Covid, ama na u largoni në linjë rehat. Nuk të flasin fare, preja ne kam shku ke aji i policisë bashkiake. Aji sigur ka ardhë nga qjelli, nuk i ngre asë sytë të të shofi i këshu në... Do të ikni se regulojmë ne atë punë. Asë ka nërë, ata rinë këtu, rinë me ata të telefonave, gjithë, shesin telefona aty. Një nga vendqëndrimet për shërbimin taksi ka qenë afërsi të Sheshit Pranvera. Pas fillimit të punimeve, taksistëve nuk i ushtaktuar një vend të ri i përkohshëm për të qëndruar, megjithëse paguajnë rregullisht taksat, duke bërë që ata të shkojnë drejt falimentimit pasi nuk arrinë të sigurojnë të ardhurat të mjaftueshme për të siguruar jetesën.